shëndetshëm për dhënje autorizimi për fillimin e ndjekjes penale, për arrestimin ose heqjen e lirisë, si dhe për të ushtruar kontroll personal dhe të banesave të deputetit Tom Doshi. Kalojmë në votimin për kërkesën e prokurorit të përgjithshëm për dhënje autorizimi për fillimin e ndjekjes penale, për arrestimin ose heqjen e lirisë, si dhe për të ushtruar kontroll personal dhe të banesave të deputetit Mark Froku. Votimi i fshehtë me elektronik, variantet pro, kundër, abstenim. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 79 vota pro, asnjë kundër, një abstenim. Miratohet kërkesa e prokurorit të përgjithshëm për dhënje autorizimi për fillimin e ndjekjes penale, për arrestimin ose heqjen e lirisë, si dhe për të ushtruar kontroll personal dhe të banesave të deputetit Mark Froku. Mbyllim këtu çështjen e parë të rendit të ditës. Zonja Doda, për shpjegim vote.